Problemi është që ti kur shkon në një aktivitet të caktuar, këtu njerëzit janë o dashakegjës ose janë të pa informuar dhe të pa formuar, që shkojnë dhe japin një konotacion tjetër historisë. Në çdo studio që unë kam shkuar, të gjithë kanë bërë këtë lloj pyetje. Pra, mos keni filluar një bashkëpunim me zotin Bazo? Jo. Kujtoj një intervistë të shkuar që kemi bërë bashkërisht edhe kur ju kam pyetur për të ardhmen politike të zotit Basha, kujtoj vitin 2017, më keni thënë që e vërtetuar shkencërisht nuk jam i prirur të ndërroj ëndrrën e dikujt tjetër. Jo, nuk jam i prirur, po dy individ nuk shohin të njëjtën ëndër. Shohin të njëjtën ëndër, e mbajeni mend shumë mirë. Po sot. Po e mbaj mend se unë kam thënë. Ka të ardhmen politike zoti Basha? Nuk e di, duhet pyesni zotin Basha. Ju më pyetët specifikisht për atë periudhë. Edhe, natyrisht, në atë periudhë, ai që shihte të njëjtën në ëndër, e kishte bërë realitet të zbatimin në ëndrës. Pra, ishte zgjuar më herët, si pas atij parimit që nëse do të realizosh ëndrës, zgjohu shpejt. Zëtove, folet për dy forca politike, për politiken që ka çmentuar pozicionet e veta. Po si shkohet drejt zhbërjes së këtyre themeleve dhe krijimit në një klimë të re? Se duket sikur është një situatë pesimiste, që secili është në atë llogorën e vet dhe është pa... Jo duket, po është. Jo është. Shiko, kur njeriu shkon të vizitohet tek mjeku, në kulturën shqiptare, po të dalin në diagnozë e rëndë e keqe, tentojnë të fshehin, pyesin me njëherë kush është i afërmi, më duhet të them këte, ndërsa më perëndim. Në perëndim, të njoftojnë për diagnozën në mënyrë që ti të mobilizosh të gjitha forcat, të jesh koshient për atë që ke, sfidën që ke, dhe për ta luftuar të keqen. Pra, ne tentojmë të fshehim, pesimizmi është konkret. Nuk e pse shqetësohesh që ka duket si është pesimiste. Tani, problemi nuk është thjesht i partive politike, apo individëve. Sepse këta individ kanë gjetur terren. Kanë gjetur terren dhe ky problem tani është problem që lidhet me shoqërinë shqiptare. Shoqëria shqiptare në 20 vitet e fundit duket që ka një varfërim intelektual, pse një pjesë kanë higur, një pjesë janë shmangur, nuk e durojnë klimën që i krijohet nga partitë politike, nuk durojnë atë raportin me një shef ignorant. Dhe kjo ka të bëjë pastaj me atë që po ndodh në shoqërinë shqiptare. Shoqëria shqiptare sot në pjesën më të madhe përqendrohet në 2-3 zona urbane. Kryesisht Tiranë, Durrës, ja po themi Fierë, edhe në qytet tjetër. Por të mos harrojmë që kultura në pjesën më të madhe të kësaj popullsie s'duhet na vi keq, ta themi. Pra është çështje e diagnozës. Është një popullsi që vjen nga një kulturë rurale. Unë nuk thyej askon të them që shiko ti bano atje, ti bano. Është çështje e edukimit. Pra një shoqëri e pa edukuar. Po ti shikon Tiranë marrëdhënit. Këtu mungon korreksia në nivelin më të lartë dhe pastaj degeneron në nivelin më të ulët. Mënyra e komunikimit. Njerëz që futen në administratë një pjesë që është bërë gjithmonë problem me diploma të falsifikuara. Po vinë edhe në parlament zotë Topi. Pikërisht pra. Administrata gjëja më e vogël. Atëherë çfarë do thotë? Ka konkurrencë këtu? Ka edukat këtu? Po ti shiko, Unë marë si shembul Tiranë. Tiranë është bërë një qytet heterogen, jo përsa i përket priardhjeve, sepse tha, çdo kry qytet do të sjellë flukset, por në mentalitete dhe përgjithsisht me njerëz të pa edukuar. Dhe ti kërkon pastaj që të vendosish objektivitet në zgjedhje politike. Ai që është i pa formuar, i pa edukuar, kur tregues e analfabetizmit janë në rritje, ai ka interesa imediate të shkurtra, pragmatiste, dhe kjo peshkohet nga politika.
Dhe përgjithsisht duhet të them, është kryesisht e majta që i peshkon këto. Sepse e majta i ka rrënjët në zonat rurale. Nuk ka rëndësi ku ka banuar për para. Ka rëndësi që a i vjen me mentalitetin edhe politik të asaj zone. Edhe unë e kam thonë edhe vazhdimisht edhe po e them edhe këtu. Është një patjetër një mirazh për Partinë Demokratike që të mendoj që me ato shifra që ka, për më tepër që vjen dhe fragmentarizohet, që do përballoj këtë ekip këthe, kuptoni? Dhe më duket vërtet një iluzion i rrem. Zoti Topi, Edi Rama ka qeverisur Shqipërinë mbi 11 vite. Pra janë është më shumë se sa një dekadë. Do doja shumë që në lendën tuaj si shpresitet... Prit, se s'keni parë gjë akoma, e keni derën 30. Okej, do doja shumë të dija nëse institucionet sot i